Danubi sjell në Shqipëri një prej shkrimtarëve më të njohur italian, Claudio Magris. 30 vite më pas dhe 24 vite pas marrjes së çmimit Baguta, që shëntroi me kryeveprën e tij Danubi si një prej shkrimtarëve më të mëdhenj bashkëkor italian, kjo vepër flet shqip nga Alma Hafizi. Struktura e Danubit është pa qëngjashme me strukturën e objektit të tij, pra me lumin vetë. Libri është një udhtim fizik dhe sentimental njëherësh që fillon sipas rregullave më të rrepta të udhtimit, fillon që nga burimi, por jo nga një, nga dy a më shumë burime, si metaforë e qenies misterioze që ka origjina jon individuale, por edhe çdo origjinë historike. Magris me një mjeshtri të rrallë, do të thoja, ka përquar shpirtin e kësaj hapësire jetësore përmes rievokimit të ngjarjeve historike, të referimeve të së shkuarës. Shkrimtare, edhe rrëfimin e tij e nis me një kompliment për përkthimin. Questo libro l'ho scritto io, e l'edizione italiana. Questo invece l'abbiamo scritto noi due. Danubi na sjell një mozaik të vendeve të Europës Qendrore, eksploruar nga autori. Vepra mbart edhe përshtjellimin e përmotshëm mes lindjes dhe perëndimit. Magris thot se është vendos veten nga të qenurit krye personazh, pasi në këtë roman rivjen një rrugtim përgjatë lumit të vjetër Danub, që nga burimi e deri në detin e zi, duke rrisjell në kujtesë jetën dhe stinën kulturore e politike të zymë të komunizmit të 1983-shit. Danubi është rruga e përshtjelluar në kërkim të kuptimit të jetës dhe të historisë që nga atlaset e Europës së vjetër dhe deri në ditët tona. Ky libër është ngjizur nga një udhtim i vitit 1983 në disa prej vendeve të Europës Qendrore që quheshin vendet e dorës së dytë të Europës, por unë në fakt nuk e kam preferuar këtë etiketim. Jam përpjekur të sjell diversitetin mes lindjes dhe perëndimit përgjatë Danubit, si të bulzat e rënies së mureve të komunizmit që pak dalloheshin në atë kohë. Por duke aktualizuar situatën mund të them se këto vende kanë ende mure të tjera për të rrëzuar, për shkak të demokracive të brishta që i karakterizon. Autori gjatë prezantimit të veprës në Tiranë shpjegon se libri është një ndërthurje mes fantazisë dhe faktit, pa dëmtuar trilli realitetin. Por si ka dalë të realizojë këtë shkrimtari? Ky është një udhtim sa real, aq edhe imagjinar. Në këtë vepër janë përfshir aventurat e brendshme, dokumente arkivore, të cilat ushqejnë padyshim trillin letrar të një udhtari kurështar për vendet, njerëzit dhe librat. Janë përpjekur të krijoj një Dekameron danubian në miniatur, me histori, ngjarje, fate individuale dhe kolektive, të mbetura pa zot brigjeve të lumit. Romani Danubi është vepra tretë e Claudio Magris, që flet shqip, pas mikrokozmosit, që i dha çmimin Princi Asturias, dhe udhtim pa fund, ndërkohë që në vitin 2016, ai është nderuar me çmimin Kafka, dedikuar autorëve të përkthyer në gjuhën çeke, që dallohen për merita të larta letrare dhe aftësi për të përfshirë lexuesin.